po afrohet dita, zbulohet data e dasmës së Arbanës dhe Eduard Grishe. Arbana Osmani dhe Eduard Grishe do të martohen në datën 17 qershor. Burime për VIP bëjnë të ditur se ceremonia e tyre do të bëhet familjare me mish dhe bashkëpunëtor të ngushtë të çiftit do të zhvillohet në Toskana të Italisë. Aktualisht ato po merren me përgatitjet e fundit të ceremonisë, ndërkohë që pjesa më të madhe të kohës çifti po e kalon me shtetin fshim. Kujtojmë se disa nga informacionet e mëparshme, çifti ka zgjedhur si vendin e dasmës shtetin fshin italian, më saktë Toskanën. Lidhja Arbanës dhe Eduardit u zbulua nga publiku në shkurt të vitit 2019, më pas në 2020-ën ata u bën prindër të një djali djem. Në 2022-ën erdhi në jetë vajza e tyre Zoe. Arbana është gjithashtu nënë një tjetër djali Joni nga martesa me ish bashkëshortin Ardit Kero.